Një mitur e moshës 17 vjeqare është rëmpyër dhe mbajtur peng për gjisa orë nga dytërin nga peqini e Elbasani, si pas policis, mozojt e njërja kanë dodhur një ditë për parë në zonën e kavajës, ndërsa në, në pranga kanë përfunduar 32 vjeqari me iniciale A dë dhe, dhe një 18 vjeqari me iniciale A H. Burime thanë se 32 vjeqari së bashku me një të rritë 18 vjeq e kanë marë të rrenë dhe e kanë futur në një ambient që aktualisht nuk është të përdurim, e kanë dhënuar fizikisht, gjatë kontrolit fizik, 18 vjeçari u gjet një jurist që dyshohet se ai mund ta ketë përdorur në dhunimin e 17 vjeçares. Policia e Kavajës ka dyshime se Eria ka pasur njëje të mparshme me dy të arrestuarit, por ende nuk i është marrë dëshmia për shkak të gjendjes së rënduar shëndetësore dhe emocionale. Të arrestuarit akuzohen për veprat penale, kanosje e plagosje e lehtë me dashje, e kryer në bashkëpunim dhe prodhim mbajtje blerje apo shitje pa e armëve të ftohta, ndërsa materialet i kaluan prokuris për veprimet më procedurale.